Sot është Halloweeni, e di që nuk jam fare e frikshme, jam shumë e ndërgjegjshme për këtë gjë, por kam pasur super shumë punë. Okej, fokusohu te unë. Kam pasur super shumë punë sot edhe faktikisht jam si dikush tjetër. Nëse ju e gjeni se kush është ky personi tjetër, nuk e di se çfarë do bëj domethënë. Nëse e gjeni, do jetë super fantastike. Nëse, unë tani do të shkoj të marr Antën, sepse kemi një girls night, do të bëjmë shopping, do të jemi në kinema te Cineplexx, sepse siç ju kam thënë, Halloweenin unë kam qef vetëm për filmat e frikshëm dhe nuk pranoj të shikoj filmat e frikshëm ditë të tjera, nëse nuk është Halloweeni. Është një kurs për mua frikacakën. Kështu që do të ikim te Cineplexxi, edhe sepse të them të drejtën, kam nevojë për pak fest dhe aty do bëj një fest. Edhe përveç kësaj kam nevojë edhe për të fituar ulje, siç ishte edhe menuja e kokoshkave. Kështu që nuk do vonohem edhe shumë kohë, sepse Anta ka 2 orë që më pret, po isha duke xhiruar. Nuk e keni iden sa kam folur sot. So, vonove? Nuk pa ta them arsyeën. Bëra make-upin edhe shpejt. I kam zënë vendin autobusit? Po e di, edhe kërkojmë shumë ndjes nga bashkia, kështu nuk na kapën të na vinë ndonjë gjë. Tani do ikem. Ne morëm kungullin tonë së shndëritshëm. Dhe tani po presim për filmin Halloween.
Ata do kem 5 fitues të një kursi për 1 muaj falas tek kjo studio kërcimit. Mbani biletën në dorë, që shikoni vendin, rreshtin edhe karriken ku jeni ulur edhe ndoshta do jeni fituesit.